Thabit ibn Dahda. Dëgjues të nderuar, po ndaj me ju një tregim të mrekullueshëm për këtë sahab. Buhariu dhe Muslimi shënuan ngjarjen e një djaloshi jetim nga populli Ansar, i cili kishte një kopësht të ngjitur me kopshtin e një burri tjetër për shumë vite. Një ditë, djaloshi dëshiroi të ndërtonte një mur për të ndarë kopshtin e tij prej kopshtit të fqinjit. Kur filloi të ndërtonte këtë mur, pengesi doli një palmë hurmash. Kështu, ai shkoi tek fqinji i tij dhe i tha: "O vllai im, ti ke shumë palma hurmash në kopshtin tënd. Nuk dëmtohesh nëse më jep një palmë hurmash, e cila është në kufi të tokës në pjesën tënde. Ajo po më pengon ta ndërtoj murin. Muri nuk mund të kryet mirë nëse nuk e përfshi atë në pjesën time." Fqinji tha: "Jo pasha Allahun, nuk ta jap palmën e hurmave." I jetimi i tha: "O vllai im, nuk dëmtohesh nga asgjë nëse ma jep ose ma shet." Ai i tha: "Jo pasha Allahun, nuk do ta bëj asnjërin prej tyre." Jetimi e pyeti: "Atëherë si ta ndërtoj murin?" Ai i tha: "Kjo është puna jote." Pas refuzimit të tij, jetimi shkoi tek i dërguari alayhi salam dhe i tha: "O i dërguari Allahut, kopshti im është pranë kopshtit filanit. Dëshiroj ta ndërtoj një mur midis dy kopshteve, por një palmë hurmash më pengon. Muri nuk mund të ndërtohet nëse nuk e përfshi në pjesën time këtë palmë. Megjithatë, o i dërguari Allahut, ajo është në pjesën e fqinjit tim. E luta të më jepte, por ai refuzoi. O i dërguari Allahut, ndërmjetëso për mua që ai të më japi palmën." I dërguari alayhis salam i tha: "Thirr atë të vijë tek unë." Jetimi shkoi tek fqinji dhe i tha: "I dërguari Allahut po të thërret." Kur erdhi, ai qëndroi para të dërguarit alayhis salam, i cili i tha: "Kopshti yt është pranë kopshtit të fqinjit tënd. Ky jetim, pra fqinji yt, po dëshiron ta ndërtoj një mur për të ndarë kopshtin e tij nga kopshti yt. Mirë po, një palmë hurmash në pjesën tënde po e pengon." Ai i tha: "Po, ashtu është." I dërguari alayhis salam i tha: "I jepi këtë palmë vëllait tënd." Ai tha: "Jo." I dërguari alayhis salam përsëri i tha: "I jepi palmën vëllait tënd." Ai tha: "Jo." I dërguari alayhis salam i tha prap: "I jepi palmën vëllait tënd." Ai prap tha: "Jo." Atëherë i dërguari alayhis salam tha për herë të fundit: "I jepi palmën atij, edhe në xhenet do të kesh si kompensim një palmë hurmash." Ai tha: "Jo." Kështu, i dërguari alayhis salam nuk insistoi më. Çfarë të thoshte më shumë? Ndërkohë, në mesin e të pranishmëve ishte Ebu Dahda radiallahu anhu. Kur e pa ofertën, ai mendoi: "Palma e hurmave të kësaj bote sot ose nesër do të vyshket, ndërsa ajo e xhenetit është e përhershme dhe e kalor si ecën në hijen e saj për 100 vjet e nuk mund ta kaloj." Për Ebu Dahdan, kjo ishte një ofertë tepër atraktive. Ai u ngritë dhe tha: "O i dërguari i Allahut, çfarë mendon nëse unë e blej këtë palmë hurmash, për të cilën janë në polemik dy sahab, dhe i jap atë filanit? A do ta kem një palmë hurmash në xhenet?" I dërguari alayhis salam i tha: "Po, do ta kesh një palmë hurmash në xhenet." Ebu Dahda filloi të mendonte për pasurinë që e posedonte, për të gjetur atë që do ta joshte pronarin e palmës, që të hiqte dorë prej palmës. Ai filloi të mendonte. Ati u kujtua kopshti që e kishte. Shumica e tregtarëve të Medinës kishin dëshirë ta kishin në pronësi. Ai kishte 600 palmë hurmash, një pusë dhe një shtëpi. Kështu Ebu Dahda i tha: "O filan, pronari filan palmës." Ai u përgjigj: "Çfarë dëshiron?" Ai i tha: "A e ke parë kopshtin tim i cili është në filan vend?" Ai tha: "Po, e di ku gjendet." "Kush nuk e di? Kopshti ka hurma të mira." Ai tha: "O filan, merre tër kopshtin tim dhe më jep këtë palmë hurmash." "Merre tër kopshtin dhe atë që gjendet në të nga pemat, pusin, shtëpinë e ti, dhe më jep këtë palmë." Njeriu e pa Ebu Dahdan, pastaj u kthye ka njerëzit për të qenë ata dëshmitar të kësaj marrëveshjeje. Kështu ai tha: "Po, do ta marr kopshtin dhe do ta jap këtë palmë."
Atëherë Ebu Darda radiallahu anhu u kthye te jetimi dhe i tha: "O filan, ajo palme hurmave është e jotja. Merre atë dhe shko." Ebu Darda ju drejtua të dërguarit alayhis salam. Ato të thot: "Se tani e kam një palmë në xhenet." I dërguari alayhis salam tha: "Sa të mëdha janë burimet e Ebu Dahdas në xhenet. Sa shumë burime të mbushura me hurma i ke Ebu Dahda në xhenet." Enesi radiallahu anhu, transmetues i këtij hadithi, ka thënë: "Ai nuk e tha atë një herë, dy ose tri. Ai vazhdoi të përsëriste atë." Pasi Ebu Dahda mbaroi marrveshjen, ai shkoi te kopshti i tij për t'i larguar gjërat e tij. Natyrisht se çdo kush që e shet një patundshmëri mund të ketë në të diçka nga rrobat, enët ose diçka të kësaj natyre. Kur e lëvizi derën e kopshtit për të hyrë, ai e dëgjoi zërin e bashkëshortes dhe fëmijëve që po luanin brenda në kopësht. Ai dëshironte ta hapte derën dhe të hynte, mirë po zemra e tij nuk i përballonte të hynte dhe të thoshte: "Dilni, sepse tani nuk kemi kopësht. Ky kopësht për të cilin kemi kursyer para për shumë vite që ta blinim, për t'u lënë fëmijëve, pasi të vdesim, sot është larguar prej nesh, sa çelë mbyll syt." Ai nuk e përballonte të nxirrte fëmijët nga kjo pasuri në vështirësi. Ai qëndroi te dera. Pastaj bërtiti me aq zë që i kishte prej jashtë kopshtit: "O Mu Dahda." O Mu Dahda, e cila ishte brenda kopshtit, u befasua: "Pse nuk hynte brenda, Ebu Dahda? Në fund fundit, ky ishte kopshti i tij. Ai zakonisht hynte më një herë." Ajo u përgjigj: "Në shërbimin tënd, o Ebu Dahda." Ai tha: "Dilni nga kopshti." Ajo tha: "Të dalim nga kopshti." Ajo përgjigj: "Po, sepse e kam shitur." Ajo i tha: "Kujt ja shite, o Ebu Dahda?" Ajo përgjigj: "Ja shita Zotit tim, për një palmë hurme në xhenet." Ajo tha: "Allahu Ekber, pa dyshim se paske bërë një trekti fitim prurse. O Ebu Dahda, mos hymë në të." Ajo i nxori fëmijët jashtë kopshtit. Kur arritën tek dera e kopshtit, ajo i ndali ata dhe ua kontrolloi xhepat. Kush prej tyre kishte hurma, ajo ria largoi dhe i krente në kopësht duke i thënë: "Kjo nuk është e jona, është e Zotit të tërë asaj që ekziston." Njëri nga fëmijët ishte i rritur, kështu ai mori një hurmë dhe e vendosi në gojë. Kur e pa, ia nxori nga goja dhe e ktheu në kopësht. Pastaj tha: "Kjo nuk është e jona. Ajo është e Zotit të tërë asaj që ekziston." Në të vërtetë, Ummu Dahda dhe Ebu Dahda dolën nga kopshti. Ata e lanë kopshtin dhe pemët e tij. Ata u ndan nga hijet dhe hurmat e tij. Ata e lanë jetën e tyre të dynjas në kopshtet e bukura për të filluar një jetë të vështirë. Ata i braktisën dëshirat dhe angazhuan veten në diçka që do t'i afronte tek Allahu i Madhërisëm. Ata ishin të etur dhe të uritur, por ishin të nënshtruar ndaj Zotit dhe i bindeshin atij. Ata u ndan prej gjithçkaje dhe shitën çdo gjë në kërkim të kënaqësisë së tij. Ebu Dahda e bëri atë që ai dhe bashkëshortja e tij, si dhe fëmijët e tyre, të ishin nën hijen e këndshme të xhenetit. Sigurisht që atë ditë, banorët e xhenetit nuk do të mendojnë për gjë tjetër veç lumturisë së tyre. Ata dhe gratë e tyre e do t'jenë në hije, të mbështetur në ndenjse të lartuara. Për ata do të ketë aty fruta dhe çdo gjë që dëshirojnë. Paqe do të jetë fjala prej një Zoti mëshirë plot. Ata gjithmonë do të jenë në kënaqësi të Allahut të lartësuar. Vërtet, besimtarët e devotshëm do të gjenden në kopshtet e xhenetit edhe në lumturi, duke u kënaqur me atë që u ka dhënë Zoti i tyre, sepse ai ka ruajtur prej dënimit të zjarrit flakërues. Do t'i thuhet: "Ani e pini me kënaqësi, si shpërblim për atë që keni bërë." Të mbështetur në divane të renditura, ata do të martohen me hyri si bukura. Ne do t'i bashkojmë besimtarët e vërtet me ata pasardhës të tyre që i ndjekin në besim, dhe nuk do t'i paksojmë asgjë nga shpërblimi për veprat e tyre. Çdo njeri është peng i veprave të veta, dhe do t'u zgjerojmë dhuntit atyre me fruta dhe mish, si ua ka ënda.
atje do t'ja kalojnë njëri tjetrit gotat e mbushura, e nuk do t'ket bisedat të kota dhe as gjunahe. Rreth tyre, do t'cilën shërbyes, djelmosha, si margaritar të fshehur. Ata do t'afrohen duke biseduar me njëri tjetrin e duke thënë, më parë, ne kemi pasur frikë në familje tona, nga gjykimi Allahut, por Allahu na ka dhuruar mëshirë dhe na ka ruajtur nga era përcëlluese e zjarrit. Ne qysh më parë jemi falur atij. Ai është vërtet bamirës dhe mëshirë plot. Ata të cilët janë të mallëngjyer për xhenet, kanë tregime sekrete me Zotin e tyre. Ata nuk ndalen së faluri natën dhe së agjëruari ditën. Ditën e kanë të mbushur me vepra të mira dhe janë të përmbajtur nga veprat e liga. Gjëja më e çmuar e tyre është besimi dhe synimi i tyre është fitimi i kënaqësisë së Allahut. Për të arritur këtë synim, janë të gatshëm të japin gjithçka në rrugën e Allahut.